حي على الفلاح. إن الحمد لله، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلندرويم الله أمضروار تبارك وتعالى تسلمك إسلام كتشم نكندروار. فلندرويم الله عز وجل إتسل الدين إتي أكبر متلارتن e kanë ngritur dhe ka privilegjuar dhe nga të gjitha fete tjera e ka dalluar, e ka bërë këtë islam të pamposhtur dhe me qteti e vliat e ti muslimant, i ka bërë njerëzit më të ngritur në këtë dynja më të lumtur dhe gjithsesi të lumtur kur të dalin para të madhit Allah ditën e kiametit. Pastaj bim salavat dhe i qojmë shumë selam Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili përpas që na mësoi se si ta adhurojmë Allahun azza wa jall, se si ta njohim të madhin Allah te baraka wa taala, se si të përkushtohemi vetëm atij të lartë madhëruari, të jetojmë Allahun me fjalën e Allahut dhe për fjalën e Allahut azza wa jall. Përpas kësaj dhe shumë të tjerave, ai i bekuar na paralajmëroi se muslimani ka mundësi gjatë jetës së tij të sprovohet me lloj lloj sprovash. Kështu Zoti e ka bërë ligjit të bareke wa ta'ala. Andaj themi vëllezër musliman, nuk ka pikë dyshimi se muslimani është njeriu më i lumtur në tokë të Zotit për hir të këtij dini të madh, këtij imani dhe në kësaj kënaqësie që e përjeton në shpirtin e tij dhe në zemrën e tij. Nuk ka zemër më të qetësuar se sa zemra e muslimanit. Nuk ka shpirt më të kënaqur, më të lumtur se sa shpirti i muslimanit. Nuk e gjen njeriu kënaqësinë dhe lumturinë e kësaj jete askund tjetër qysh e gjen brenda dinit të Allahut të madhruar. Dhe kjo është punë e kryer dhe të gjithë ata që kanë përjetojnë fjallën La ilahe illallah dhe jetojnë me fjallën La ilahe illallah, e pranojnë këtë pasi që ndjenë dhe përjetojnë vetë. Pra është një gjë e sigurt, ashtu si që është e sigurt edhe ana tjetër se i madhi Allah të bareke wa të ala nuk i lëshën rëpët e ti leht me dalë prej kësaj dynjaje,
ispravuar Allahu i madhruar te bareke wa taala e pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wa sallam na ka para lajmruar se rruga xhenetit nuk është edhe aq e lehtë. حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات روغا جنيتت اشتشتروار مجيمبا مثيرا مموند مسبروفا ملوذية متلاشة مبروكوبيمة تتير ندرسا روغا جهنامت اشتشتروار مدراندوفيلا ملولة مكناتسي مشفريرية تيبشفة مهرامة مدفييمة ملايثيتية مأبوزيمة مكتشفة بريمة مزلومة تتيرا الدالم إمال مس أساي ذا مس أساي ولزر مسلمان بوتندروار اللهو إمادروار برا كتساكتوار جنيتين ذا كدفنوار روغن جنيتين e ka caktuar, e ka krijuar gjehnamin dhe ka definuar rrugën e gjehnamit dhe pejgamberi i tij na ka sqaruar sallallahu alaihi wasallam se kjo është rruga e xhenetit, o ju njerëz, andaj pasojeni dhe ndiqni atë, ndërsa kjo tjetra është rruga e gjehnamit. Andaj shmangni ju dhe largojuni sa të mundeni asaj rruge, se fundi saj është i idhët, ani pse fillimi duket i ëmbël. Ka thonë Allahu i madhruar te bareke wa taala, wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ne o ju njerëz ju sprovoj me punë të liga të këqija po edhe me punë të mira, fitnatan sprov për ju, wa ilayna turja'un, e pastaj keni me u kthye tek ne. La ilaha illallah, let vrapojn njerëzit posht e lart, let jamojn djathtas e majtas, let punojn mirë apo keq, let veprojn e të flasin qka të don, por në fund para të madhit Allah kanë me dal, llogari para ti kanë me dhan. E ajo është ditë e madhe, la ilahe illallah, për të cilën ditë Allahu i madhruar ka krijuar krejt këtë gjithësi, ka krijuar njerëzimin dhe ka zbritur pejgamber e ka dërguar libra të shejta. Po vëllezër musliman, sprovat janë hak. Allahu i madhruar i ka përmendur në shumë vende në Kur'an për t'ua bërë me dije rabëve të ti se nuk ka gjithmon ëmbël dhe mirë, por duhet nga njëherë edhe të sprovohesh, e që i bie të filtrohesh, e që i bie të spastrohesh, e që i bie dhe të gritesh lartë në deregje, të ngritesh lartë në shkallë të i madhi Allah të bareke wa të ala. Të na këto janë hak të cilat ndodhi në përmjet sprovave që i qanë i madhi Allah azzua gjel, e nga një herë dhe me i dalue burat e mirë dhe të mdhej, burat e sinqert dhe të dëvëtshëm, ata të cilat me hak dhe me plët goje në plët zemrën kanë thonë la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Për atarësie ka thonë Allahu i madhruar Elif Lamim, e hasiben nasu e ju të reku e ju kulu amenna wa hum la juftanun. Elif Lamim, amen duan njerëzit të thonë se kemi besuar Zotin,
të deklarohen me gojët e tyre se janë muslimon, se janë besimtar e në anën tjetër, kanë me shpëtuar pa i sprovuar i madhi Allah, a me nduan njerëzit se një gjë e tillë do t'jetë e tillë, jo dhe jo, asnjëherë jo. Për atë arsye, thët Allahu në vazhdim, وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Ne i kemi sprovuar ata që kanë qenë para jush, andaj do t'ju sprovojmë edhe juve, pra sprova se cili është burr i mirë dhe burr i ligë, se cili e ka për këtë islam për një mend dhe cili e ka për mahi, se cili e ka me zemër dhe me shpirt dhe cili e ka fjalë goje. Kjo ka qenë edhe një prej sprovave që Allahu i ka sprovuar, apo një prej ligjeve të Zotit që Allahu me te i ka sprovuar edhe ata që kanë qenë paranesh popujt e kaluar. Andaj do të nasprovoj edhe neve, të nasprovoj se cili jemi burr i fort dhe i mirë. E burrat të mëdhej dihen dhe vrehen në ditë të vështira, po vëllezër musliman, është normale dhe rutini që ummetin islam ta kaplojnë sprova dhe stuhi të ndryshme, të mëdha dhe të vogla, të cilat i ashkullin herë dekt e tyre e herë krej trupin, e nga një herë edhe gati sa rëzojnë në tokë, e pastaj ata që janë të ligjë, si kursa të pemt e liga që rënjet e tyre i kanë të cekta, me pak erdhe një fortun të vogël rëzohen, ndërsa ato që i kanë rënjet thellë në tokë, sa do që të jetë stuhia e fort, ata lëkunden djathtas majtas, por me emrin e të madhit Allah që ndrojnë të pathyeshëm dhe stuhia kalan dhe jetë e tyre vazhdan. Po vëllezër musliman, janë sprovuar muslimant dhe janë duke sprovuar edhe sët. Në shumë vendet botës Allahu na ruajt, derë dhe gjak i madhë mes muslimanve, nuk din kush qka banë dhe si vepran, nuk din kush kanë pëvran, me kanë pëlluftan, vlavrasje me zveti, fitne dhe sprovat të mëdha, krejt këtu janë qa ka paralajmruar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, se do të ndodhin në njërin prej haditheve të ti të bekuara. Ka thonë ai i bekuar sallallahu aleyhi wasallam, badiru bil amali fitenen, këkita i lejlil mëdhlimi, shpejtonin gutuni o jo musliman, të punoni pun të hajrit dhe të mira, para se me ju goditur fitnet sprovat, së kurse rësirat e mëdha të natës, ju sbihur regjullu mu'minen fe jumsi kafira, o jumsi mu'minen o ju sbihu kafira. Ngotoni dhe shpejtoni me pun të hajrit dhe të mira, para se me ardhur fitne dhe sprova të mëdha, të cilat i lëkundin muslimanet, se që tha më heret, sa që ndodh njeri u zgjohet në saba, musliman la ilahe illallah, por gjatë ditës e godasin sprova të cilat nxjerrin prej dinit të Allahut, dhe kur perëndon dielli vije mbrëmja, yusbihu ka yumsi kafira, anzan arsira qafir jo musliman, dhe e kundërta yumsi mu'mina fe yusbihu kafira, anzan arsira musliman,
por gjatë natës e kanë goditur fitne dhe sprova të mëdha me të cilat e shet dinin e ti je biu dinëhu bi aradin minet dunia e shet dinin e ti për një interes të vogel të dunjas qfar do interesi qoft për çka dhe se rezultatis e cilës del prej dinit la ilahe illallah andaj të ndëruar vlëzër muslimon kemi nevoj të përkujtojmë Allahun shumë të kthehemi të i madhi Allah sepse Allahu azzawë gjel e ka këshiluar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si të gjindet dhe të veproj dhe të reagoj për ball luftrave dhe për pjekjeve të dushmanëve të dinit të Allahut të madhruar për ta shuajtur nurin e Allahut azzawajal duke kundërshtuar pejgamberin alaihi salam dhe shokët e tij musliman me krejt mundin e tyre që e patën Allahu i madhruar po e mësën atë e po na mësën edhe neve se si të gjindemi për ball stuhive të ndryshme të cilat fryen se cila më e fortë se sa tjetra fasbir ala ma yekulun wasabbih bihamdi rabbike qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana illejli fasabbih سبح وأطراف النهار لعلك ترضى فاصبر على ما يقولون بن صابرت أو محمد صلى الله عليه وسلم دوران قاتا تشثوين أتا تشيان بمن أتا تشكثون أتا تشنك أدين زوت حق أتا تتسلت أكان شيطور آخرت për interes të dunjas ata të cilët nuk e besojnë Zotin Hak nuk e besojnë Islamin Hak u anzan u dhen Islami e shumë e kujt në këtë dunja e ja kanë zan u dhen dinit madhit Allah e Allahu pa thot fasbir ala ma je kulun bën sabër të dura let flasin ata qka të dun وسبح بور بركويتو تيو محمد اللهن امذروار بحمد ربك بني حمد ذا فالندرو زوتن تن چه نوك يه نجاندين اتيره ذا نو پوزيتن اتيره سبسه مميرش نيو مليون هر مچين وكتيم سسا مچين اغرسور نو چفار دمنير ذا سيتوات تسيل الدنيا aja më mirë gjithsesi është me qenë viktim në veçanti kur je musliman la ilahe illallah falendëroje Allahun që je musliman dhe fal namaz o Muhammed qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha fal namazin para se me lindur djeli dhe para se me përëndue djeli ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى إذا نماز بس برنديم تكشام ذا ياتين بور إذا دريك ذا إتشندين فلي نمازت أوتي محمد صلى الله عليه وسلم ذا بشتت يتماضت الله ذا واجدا يبونا ذا مسيون تند اتيرات ليات ماضت الله تبارك وتعالى لعلك ترضى ندوشتاتي كيمتشين إكناتشور برجف سسي كيمتشين إكناتشور كيمتشين إكناتشور مامرن الزوتت إليوم ترنك الدنيا ذا كيمتشين إكناتشور مأتج كتاكا رويتوري ماضي الله ديتن اكيامتت
edhe pas ditës së kiametit, kur do të futemi në xhenet me emrin e të madhit Allah, te bareke ve teala. Pra vëllezër musliman, duhet të bëjmë sabër dhe të jemi falëndërues ndaj të madhit Allah për të mirat që na i ka dhënë, ndaj fjalëve të dushmanëve të bëjmë sabër, por jo të rrim duar kreç, por të falim namaz dhe ta lusim Allahun e madhruar që të na ruaj dinin ton që kemi më të shtrejt se çdo gjë tjetër, e të na ruaj prej sprovave dhe fitneve i madhi Allah te bareke ve teala. Dhe këto sprova janë të vogla, nuk përmenden fare në krahasim me ato që i ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se do të vinë fund të zamanit para kiametit, e disa prej tyre veç jemi duke i parë se çka janë duke ndodhur në vendet islame, e ne ende jemi largë tyre. Allahu mos na pruft me përjetu në gjendje të tillë të randë, ku derdhet gjaku i muslimanëve me zveti, ja rabbel alemin. Allahu na ruajt këtë siguri dhe këto të mira të cilat na i ka dhanë, na i ka dhurue i madhi Allah azza wa jall. Por kjo vëllëzër bëhet dhe arrihet edhe me lutje dhe me dua dhe me istighfar dhe me pendim dhe me sabër, qysh tha i madhi Allah, dhe me faljen e pes kohëve namaz, pra kapnu fort për dinit madhit Allah, dhe më se këtheni kokën djathtas as majtas, por vazhdo në rrugën drejt gjennetit, sepse fundi i jon me emrin e të madhit Allah është gjenneti insha Allahu ta'ala. Pastaj bini istighfar për vetë vetën tuaj, familjet e juve dhe për krejt muslimant, se Allahu është falës dhe mëshirshëm. استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.